Shqipëria ka bazën e futbolistëve për të ardhmen edhe brenda vendit. Këtë gjë ka konstatuar drejtori i ekipeve kombëtare Xhemal Mustedanagic. Pasi kanë pritur në fazën e fundit të seleksionimeve me përfaqësueset rajonale, kroati shprehet optimizëm për të ardhmen e kuqezimve. Absolutisht që në futbollin shqiptar ka shumë elemente. Unë e kam thënë edhe më herët këtë gjë. Nuk po them këtu që jemi të parët, por sigurisht që nuk jemi as të fundit. Dua të theksoj se Shqipëria me elementet që prodhon duhet të jetë pjesë e fortë në kompeticionet e ndryshme europiane apo botërore. Ne kemi se synim që të krijojmë ekipe të cilat qëndrojnë në mesin e artë të klasifikimeve. Vendi është ndarë në 6 rajone, që përfshijnë 2 grupe me nga 3 qytete të mëdha, Veriun dhe Jugun. Në grupin e Veriut është rajoni i Tiranës, Durrësit dhe Shkodrës, ndërsa në grupin e Jugut janë rajonet e Elbasanit, Korçës dhe Fierit. Nga vëzhgimet që janë bërë nga muaji nëntor dhe deri më tani, janë filtruar rreth 150 fëmijë nga secila kategori, U13, U15 dhe U17. Ajo që vjen re sipas Mustedanagic është se shqiptarët duan të gjithë të luajnë në sulm. Afinitet të albanski higrasha, albansko futbol... Shqiptarët në fakt duan të gjithë që të luajnë në sulm, dhe për të arsye, nga lojtarët që vëmë re mund të themi se kemi më shumë sulmues dhe mesfushor. Megjithatë ne jemi sërish në kërkim, edhe për element të reparteve të tjera, si që është reparti i mbrojtjes. Unë i qëndroj mendimit se edhe në kampionatin vendas, ka elemente të mirë në secilin repart. Si pas drejtorit të ekipeve kombëtare, diferenca mes lojtarëve të kampionatit vendas dhe atyre që vinë nga kampionatet e huaja është ende e madhe. Kjo për shkak edhe të mungesës së infrastrukturës apo nivelit të trajnerëve të klubeve. Ndërkohë këtë seleksionin final veç trajnerëve rajonal, ndoqën edhe trajnerët e ekipeve kombëtare të moshave.